Do t'i testojmë, duke ju thënë që neve na është prishur makina dhe se dy vajza të brishta në rrugë nuk dim ta rregullojmë. Dhe të shohim se sa ndihmë do marrim. Si je? Qa bëre? Ore, na ka lënë makina, nxirrte një tym këtu, nuk e di çfarë ça është kjo. Qa në qirë tym? Tym, more, nga këtu. Shka gjë, kush e hapi njëri edhe? E, be hapa, unë e mbylla prap. Shka gjë? Ore, nxjerr tym, do plasi kjo, ça ka? Di se më qa kjo që për të Ka frikë se po jetë makinës. Di se le të. Po jo se se ndez mund, se apo mbam ajo. Ne kemi me qërë. Ua, se sa. Fike, lutem, fike, fike. Ua, jo, ua, bam. Hajde shife njëherë këtu ku nxirrte tym. Ku janë tërë tymin, zot. Po. A do bëjt bam? Gjerë na një shenjë, haja. Ua, tym! Qetëso, nuk ka. A, nuk ka problem? Jo. Është në rregull? Faleminderit, kjo ishte kamerë e fshehtë, vlonjatët që kanë shumë të sjellshëm shumë të ndihmojnë. Burr. Makina! Ku e keni gjetë të makinën? E kemi marrë me Për qera. Tiranë. Në Tiranë? Ore, po i dilte tym nga këtu. Po dilte ty? Po! Po e ka parë për ujë para se të japje, morët telefon atë. Ore, ka ujë kjo, hapa këto, këtu në këtu shujt në tosh. Po më bëri nga një prank për mua. Është prank, po ti je shumë i mirë. Që ndalove, se kjo ishte ideja që Po, direkt. sa Je do shumë i sa mirë që doje të mikpritës ndihmoje gjithsesi. Dhe të respektueshëm janë vlonjatët dhe ti je njona. Unë jam Kristel dhe dua t'ju them të na bëni subscribe në andale.al për të parë episodin e plot dhe të gjitha prodhimet tona.